Fshati ynë vazhdon e digjet, ama kuçkat e politikës krijen e krijen, një muaj para zgjedhjeve vendore, me një PD që lufton për vul, me kandidat të shpërqendruar e të ndar, me alianca fluide si ajo me Partinë e Lirisë, me një ekonomi të lënë në dorë të PPP-ve, me një drejtësi të dyshimt dhe shumë bashkëpunëtor në prag të Burgut, Edi Rama kap në dorë lodrën e tij tre. Dje kryeministri njoftoi se do të fillonte së shpejti podcastin e tij të titulluar Flasim. Për ata që nuk e din, podcast është një seri skedarësh audio digital që mund të shkarkohen ose dëgjohen online. Çdo regjistrim audio njihet si një episod i podcast. Podcastet zakonisht drejtohen nga një ose disa individ që moderojnë një bisedë, ndajnë një histori ose raportojnë lajme. Me zhvillimin e teknologjisë dhe nevojën që të kenë një sfond të caktuar për argëtim apo edukim, janë zhvilluar edhe podcastet me video, pra teknologjia vazhdon të prodhojë. Por kush e mendonte se shqiptarët e shkret të lënë në mëshirë të fatit do t'u qëllonin politikan kaq të dhënë pas kësaj teknologjie, që janë gati të bëjnë gjithçka, veç punë jo. I pari është Edi Rama. Pasi bëri qejf në RTV me një ushtri të punësuarish, një zot e di sa i kushtojnë financave të shtetit, pasi ka dështuar me sukses të plot në marrëdhëniet me mediat, të cilat tani më nuk i kontrollon dot 100%, kryeministri po zhvillon një tjetër pasion të vjetër, dikur i dështuar, do të jetë pritësi në një bisedë publike. Si çdo herë kur bëhet fjalë për kryeministrin ton, çështja ka dy anë. Me podcastin Flasim, Rama e ka siguruar vëmendjen e votuesve, të cilët tashmë janë të stërlodhur nga një politikë vrasëtare dhe e pasuksesshme prej vitesh. Si një risi teknologjike, këdo që do të vendosë për balë Rama, e sigur ta është se do t'jenë vasalet e ti, njerëzit do t'ken interes të ndjekin. Rama e nje dhe e ka provuar me ko sigurin, shmang për baljen ku Rama nuk ka qenë kur i fort, dhe forcen e komunikimit virtual, pavarësisht se çdo shfaqje e ti shoqërohet me komentet denigruese, prandaj u shpik aktivisti, a je ka arritur qëllimin e vetë, qoftë me përgjigjet që u jep të komentuesve personalisht, qoftë me komente sporadike provokuese, prandaj në këtë pikë kjo është një zgjedhje shumë e zgjuar e kryeministrit. Pikërisht kur i duhet do të ketë gjithë vëmendjen e publikut për të përhapur propagandën e tij. Nga ana tjetër, me këtë kryeministri shmang sa herë të dojë dhe ku të dojë, për balin klasike mediatike në televizionet private, gjysmën e cilve i ka shpallur armiq. Ato çfarë dëshiron të thotë, tani kryeministri mund t'i thotë me gojën e tij pa pasur nevojë të bëjë marrëveshje paraprake me drejtues emisionesh dhe gazetarësh të ftuar në studio e as të paguaj, siç rëndom ndodh në prag fushatas elektorale. Me këtë rast shmang edhe daljen publike të njerëzve vet dhe reklamimin e ignorancës së tyre hapur. Këtu Rama fiton audiencë dhe mund t'i shes patatet e kalbura të gjoja një qeverisje të suksesshme sa të dojë. Mirë po, nëse Ramës si intereson propaganda për të mbajtur në këmbë autokracinë që ka instaluar, në territorin e kalbur politik ekziston edhe një mendje tjetër diabolike që nuk po e di çfarë është tërheqja. Sali Berisha ju përgjigj shpejt e shpejt kundërshtarit të vet duke thënë se kjo ka qenë ideja e tij më herët dhe se podcastin e tij të parë ka regjistruar që dhjetorin e shkuar. Edhe sikur të jetë kështu, a e di plaku Sali se është praktikisht në pikë të hallit dhe kthimi i tij në pushtet është thjesht i pamundur? A e di njeriu nën grata i Shqipërisë se çfarëdo që të dërdëllis ai është një kartë e djegur e provuar në pushtet dhe larg këtij që thjesht duhet të dalë në pension? Dhe ja ku jemi, mirë se erdhët në Shqipërinë e high-tech-ut, ku ai grusht njerëzish që kanë mbetur ende këtu diskuton bukën e gojës, ama liderët e politikës din ta drejdhin edhe online. I pari do të na mbush mendjen se sa të lumtur jemi ne që jetojmë në Shqipëri, ndërsa i dyti se ky i pari duhet rrëzuar me çdo kusht që të vi kënë pushtet. Ndërkohë krimi për gjak rrugët, jeta kushton 5 lekë vjetra, ndërsa buka e gojës sa një jetë e siguruar me kushtetut. Prandaj në fund të ditës kjo fushat nuk premton asgjë argëtuese, do të kemi përballë dy djaj që kësaj herë kanë vendosur të luajnë podcastësh, sa do halle kulmi i mjerimit të duket. Më mirë Big Brother VIP se këta të dy. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.